monumenti i gjallë që lidhë luftën dhe poqen, zonja Sarande Bugujevci eftojmë në skenë. Si lapjane, unë e besoj që ti e pinqojnë shumë. Do me thonë një inglishti për pjesën anglezet Sarandës, edhe një qaj rusi për pjesën lapjanet Sarandës. Gjithë atynev që thojnë që na gratë kemi shumë letë. Yes! Në naime, se besoj që si ma ti. Me të vërtit, kudo që jam, ndihem krenare që jam shqiptare, dhe ndihem krenare që jam lapjane.